Të hënën nga ora 20 mund të ndiqni një emisionin Besimi ndërmjet arsyes dhe besytnive nga Hoxh Agim Bekiri. Tema që do të trajtohet këtë javë quhet Allahu është Zoti vetëm. Ndër të tjera do të kuptoni se cilat janë themelet kryesore të besimit. Themelet kryesore të besimit janë 6 kushtet e imanit. Çka nën kupton të besuarit të drejtë në Allahun? Besimi në ekzistimin e Allahut subhanahu wa taala. Besimi se Allahu është Zoti i vetëm. Besimi se Allahu është Zoti i vetëm që meriton të adhurohet. Çfarë tregime sjell Hoxha nga koha e pejgamberit alayhi salam? Dhe kanë filluar të na ngordhin baktit. Andaj kërko prej Allahut që të lëshoj shiun. Ndiqni këtë emision çdo të hënë nga ora 20.